Скъдърбел. Емери. Салил. Нано. Jetoj në një shtet të korruptuar, që populli e ka harruar, e ka masakruar dhe s'ben asgjë për ta ndryshuar. Na kanë lënë në fat të vet, kur njëri rinë vret për pak lek, dhe s'plas bytha për ne atyre, sa ta s'çajnë kokën për ne, po për karrigën e tyre. Qeveritarët tanë janë kriminalet e vërtet dhe s'u lënë me në pushtet. Më mirë të ishte të kishim një mbret që ta zgjidhte populli vet. Nuk kemi njerëz të keq për qeveria që kemi, po na çon në dreshë, na kanë shpërdar kudo në botë, se në Shqipëri më nuk jeton dot, se nuk ka as punë, as tek plot, që fitoj njëri, ati e sot. Me marrin shembull nga ata dhe merrem me gjëra të pisa, se nuk janë as ballista, as komunista, por ja thjesht kërdata ministra, që merrem me gjëra të pisa. Shqipëria ka ngelur 50 vjet brapa, nga kramut shkërdata që ecim e hapa mrapa. Shqipëri, ku e ke dardh me ndi, me këtë qeveri? Shqipëri, qërë mund bëjmë ne, që të shpëtoj vendin ton? Ate, Shqipëri, ku e ke dardh me ndi, me këtë qeveri? Shqipëri, qërë mund bëjmë ne, që të shpëtoj vendin ton? Ate, Shqipëri, ku e ke dardh me ndi, me këtë qeveri? Shqipëri, qërë mund bëjmë ne, që të shpëtoj vendin ton? Ate, Shqipëri, ku e ke dardh me ndi, me këtë qeveri? Shqipëri, qërë mund bëjmë ne?